Kemikton i accident. Räket våglar med strävetora. Jag har tjävlen med sig. Nämner positiven efter rast. Det är skit på smarsigt och mjätet. Chef ni tar sig tack och lägg till mig ett kompani vetera. Vi inte är 28 ni tar på en kink. Men jag har en stor rogen. Så han är bra. Tjus kärst vi fick så. Që hala nuk kemi ata raportin evropian, nuk kemi qa mi bua ti që është për policit të për këtu. Faktikisht s'ko ka fërt prekje vogël, po o kam përqen sildja shumë e mirë e drejtuzve të këtyne veturov. Edhe i lafderoj, sepse kjo kërën si dhe më thonë që pavarësisht se kush e ka fajin në aksident, duhet gjithmonë me ruajtur qetësinë. Do më thonë, tashmë ka ndodhur një fatkesi kur ka një aksident, nuk ka nevojë për tjera fatkesi mbrapa. Do më thonë që me bo filma dhe skena të... Andaj, ta të ndërrum vjekesh për këthe aksident, kjo mund t'ju ndodhë të gjithëve. Sigurisht që njoni për ty në e ka fajnë, nuk pahim tani në këthe qeshtje, kushe, qyshe, te, kadalet e te, rëndësi ka që kanë një sjellje të duhur, respektuese ndaj njëri tjetrit. Kasë. Sidomos kjo është rëndësishme ku nuk ka pasoja në njerëz ose lëndime të rënda, sepse kur janë aksidente me lëndime të rënda, përveç përgjegjësisë ekonomike, që ka çdo person është edhe ajo që quhet përgjegjësia penale. Prandaj unë në këtë rast po i lavdëroj ata pjesëmarrësit atij aksidenti, vje keq që ju ka ndodhur kjo, por bravo për sjelljen e tyre. Kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme. Se në ato momente mundet me të vlu gjaku, mundesh me fol gjanat të cilat ndoshta nuk janë të përshtatshme për momentin. Njëjtë edhe personi tjetër mund të ndihet në këtë mënyrë, edhe ai pastaj ta kthen edhe ty me të njëjtën monedhë, edhe tani edhe nuk është e nevojshme. Mirësh ka raste kur njerëzit janë vrarë njëri me tjetrin vetëm për shkak se kanë gërvish njëri tjetrit veturën. Kjo nuk është skandaloz, është diçka që s'ka kuptim. Në fund fundit ishte veturë. Të gjithëve mund të na ndodhë të përfshihemi në një aksident. Okej, çaj që ka fajnë për veprimin e tij jo të duhur në trafik. Thjesht nuk mbulohet nga siguracioni, edhe ka smarë në historia ku s'ka lëndime në njerëz. Në momentin që pastaj ka lëndime ose edhe vdekje, pastaj është një histori tjetër. Aty është ajo që quhet, do më thënë, ndiqesh edhe penalisht. Shkaktari aksidentit pastaj do ketë edhe një përndjekje penale nga shteti, edhe quhet përndjekje në termin juridik, prosecutor, prosecuted, i bin tamam përndjekje nga ligji ose ndjekje penale, por realisht me termin romak quhet prosecuted, për më them tamam i referuat një përndjekje nga ligji, dhe më them ligji do të ndjek hapas hapi
deri në momentin që dënimi të jetë në masën e dur. Prandaj, me këtë video mesaj, që pëndaj me juve, ja, tani këta janë të jarë afer, apo ja, duhet tjerë, ja, ishte një delegacion nga Shkupi, ishin dy vetura Audi A8, me tablat Shkupit. Kjo është rëndësishme që në çdo rast qoftë i lehtë, qoftë edhe i rëndë, të mbizotrojnë njerëzia. Se si e theksova, vetë aksidenti është një problem në vetë vete. Pastaj në qoftë që nuk ruhet qetësia në ato momente, mund të shkaktohen probleme edhe me të tjeshme. Edhe nuk e kemi, nuk e besoj që askush e ka luksin të merret me problem pas problemi, problem pas problemi. Prandaj, me raste kur shikoj aksidente në rrugët tona, e vrej shumë qarë që pjesë marsit në komunikacion tregojnë atë njerëzin ose kulturën që duhet të tregojnë. Një gjatë duhet të kemë parasysh të gjithë ata që përfshinë një aksident, është që përveç damit që mund t'i kenë shkaktu veturave të tyre, nuk po flasë për damet njerëz, ato as nuk po i, ato e në tema shumë trona, nuk po du me i, mi u ljullë për këtë punë. Për shambull, si që ishte ajo dje që ndodhi në Mitrovic, ku një ndëruar ka bo te i kalim totalisht e gabuar, shoferi i shlepit nuk ka pas mundësi të ndalon të me ko, në pa mundësi të apsires të pa mjaftushme, si pasoj, goditët nga shlepi dhe humbjetët. Edhe kjo është tragjike, është me të vërtet tragjike. Por besomni që si shofer i shlepit jam mese i vetë dishëm që shoferat, një pjesë e mirë e shoferat në Kosovë nuk jënë ka janë të kujdesshëm në veprimet e tyre, në komunikacion, sidomos afër makinerive të rënda. Prandaj ju lutem, hapni syt mirë. Mendoni, jo, një herë, jo, dyrë, po 10 herë për para si t'i delni një kamioni në parakalim për para. Një gjysëm sekundi nëse shoferi shlepit ose i kamionit është i shpërqendruar, për një gjysëm sekundi mund të ahum një jetë. Gjysëm sekundi ma para marë mrapa me reaguje, është diçka që pastaj nuk ka, është të meshme për pasujet që mund të ndodhin. Edhe si që pëthoja, të gjithë pjesëmarësit në aksident duhet të kuptojnë një gjo. Përveç humbjeve ekonomike që ata mund të kenë në atë moment, si thash, nuk po flasë për dëmtimet në njerëzë këtu, duhet të kuptojnë edhe këte aspekt. Në momentin që shkaktohet një aksident, blokohet trafiku, si që ishte në këte rast, për shambull, gati 10 minuta në pritë aty, ka raste ku kam pritë deri në 5 orë, përshkak të një aksidenti që ka ndodhur në Leshan, vitin që shkoj, që vdis një ushtar italian, këtë që duhet të kuptojnë që përveç dëmeve ekonomike që shkaktohen nga një aksident ose humbjes e jetës, jenë edhe këto dëmet që çdo shofer ose çdo person që është në rrugë i bjen me pritlla. Një farë forme ty po del aksidentin rrugë, po të anza rrugën,
edhe s'ma të letë ty me shku të shpia. Ndikush mundet me kone ka babin smut, nonën smut, vajzen, grun. Prandaj, çdo pjesë marrës në një aksident duhet ta kuptoj këtë çështje. Që përveç pasojave, që ata i kanë ekonomike këto gjona larg qoftë pasojave në njerëz, ose lëndimeve të rënda, duhet të kuptojnë që faktikisht shkaktimi një aksidenti prodhon edhe pasoja tek personat të tjerë të cilët janë në rrugë, të cilët janë të përfshirë indirekt. Edhe unë isha i përfshirë indirekt në atë aksident. Dhe më thënë, unë isha në kolon. Edhe dini sa ka raste kur ju i shifnit, për shambull, kamiona, vetura, që se cila mundon me dal njona para tjetrës, njona para tjetrës, ha? Mund rishka këtu të dhe një aksident tjetër. Përse përshka këtë një aksidenti që është për para, tani të gjithë mundon me grabit, se cili sa ma shpejt, me e, zande, e, këtë, edhe, si pasoj, mund të shka këtu të prap një aksident tjetër, ndoshta adhe më rëndë se sa, aksidenti i cili mund të jetë përpara. Kështu çdo pjesëmarrës në aksident, të gjithë ju që dëgjoni këtë video, fiksojeni mirë këtë aspekt. Çdo pjesëmarrës në një aksident në rrugë, edhe unë nëse tani shkaktoj një aksident, unë kam përgjegjësi edhe për ata që po vinë mbrapa meje. Sepse unë po ja bllokoj rrugën deri sa të vjen policia, deri sa të bëhen matjet, deri sa të bëhet raporti edhe kështu më radhë. Do më thënë, unë jam përgjegjës njërë morale edhe për para pjesëmarrësve të tjerë në komunikacion. Rruga nuk është vetëm e imja, rruga është e të gjithëve. E çdo personi i cili është në këtë vend, ose edhe një personi i cili kalon transit këtu, në vendin ton, edhe aty është rruga. Rruga është një mirë publike e të gjithëve. Prandaj në qoftë se unë shkaktoj një aksident, aksident nga i cili mbyllet rruga, unë jam përgjegjës edhe për mbylljen e rrugës. Edhe jam përgjegjës në mënyrë morale para të gjithë atyre njerëzve të cilët do të shkojnë me vonesë të shtëpia, ose të cilët nuk do të kenë mundësi të nxojnë planet e tyre, ose të nxojnë punën e tyre, vetëm për shkak sepse unë u shpërqendrova, ose deshta me shkuën më përpara atonëve, edhe si pasoj shkaktova një aksident. Sepse njerëzit ndonjëherë nuk e kuptojnë këtë çështje. O, aksident, edhe kjo është një çështje që lidhet me përgjeshmërin në mënyrën se si na duhet t'ingasim mjetet tona. Prandaj është shumë rëndësishme që kur unë shkaktoj një aksident, duhet të jemi gatshëm të marrë përgjegjësinë ekonomike, përgjegjësinë penale, larg qoftë, por edhe përgjegjësinë morale, sepse unë shkaktova atë aksident dhe si pasoj u ndikuan edhe pjesëmarrës të tjerë nga ai aksident. Kjo është niveli vetëdijësimit të cilin duhet ta kenë çdo përdorues i rrugës. Kjo është niveli vetëdijësimit që duhet ta kemi se cili shofer. Edhe jam i bindur që kur mendojmë për të gjitha këto aspekte, atër kuj normal që kujdesi do të rritet. Normal që pastaj do ketë ma pak aksidente. Është e pa mundur të mos ketë aksidente për shkak të infrastrukturës së rrugës, për shkak ndonjëherë edhe mjetet jo të dura të cilat mund të jenë në komunikacion e kështu me rrapa. Nuk po him tani në atë gjë. Por, a mund të ketë ma pak aksidente? Po, mund të ketë shumë ma pak aksidente. Ju i dini edhe reklamat që kanë vendosur institucionet, për shkak të autostrada i Ibrahim Rugova, që thëtë kujdes shpejtësia, vret. Ose thot, mos u bë pjesë e statistikave, nëse nuk ka bëj, madje në këtë pjesë është një tabelë. Vetëm mund ta kemi kaluar tani.
Thot kujtes mos u bë pjesë e statistikave. Ma daj kjo është qështja, të kemi parasysh këtë aspekt. Edhe njëherë po i lavderoj të gjithë ata të cilët, jo vetëm këta që i pon tani, por të gjithë ata të cilët mund të jenë përfshirë në një aksident. Qoftë para shumë vitëve, qoftë kohëve të fundit, qoftë edhe ata që mund t'ju ndodhë që përfshirë në një aksident. Nesër pas nesër javën tjetër nuk ka rëndësi, por që ruajnë qetësinë edhe t'i kuptojnë këto aspekte. Përfshirja në një aksident ka përgjegjësi ekonomike, ligjore, penale që i përmendëm ato, por edhe morale. Jënë tri përgjegjësi kryesore që ata që përfshinë një aksident duhet t'i shikojnë. Dhe duhet t'i marrin parasysh. Okej, okay, shok dhe shokja, për qenë kjo shprehje. Ka qenë një shprehje që përdoret në disa filmat të bukur të Shqipërisë të vjetër, që her pas herë kam shumë të shirë t'i dëgjoj dhe t'i shikoj. Kanë atë humorin e tyre brenda, kështu ndoshta një ditë mund të flasim pak edhe për këtë temë, se kush më është filmi më i bukur, cilin film ja vlen ta shikoni, cilin film do të kishit dëshirë që unë t'ja propozoja që ju ta shikoni edhe kështu më rova. Edhe një shprehje që veçoj nga këtu, shok dhe shoqe. Filma të asaj kohë. Okej, okay. Shok dhe shoqe, ju përshëndes nga Komoroni. Nga Komoroni. Një vend i rrafshët, i bukur, me disa kodrina këtu, tani madje jemi ofër edhe të ofër Lapushnikut, edhe kështë të mëra, edhe Grykës Lapushnikut. Shumë faleminderit, kaloni sa më mirë, edhe ju përshëndes. Ciao, ciao.